Kjo nuk është dam të mirë, por vetëm miru pafshim. Ashtu, të ndashur qytetar, siç kam premtuar, nuk do të lejoj në asnjë rrethon që para gjyqit të dalë presidenti i Republikës së Kosovës. Prandaj, për të mbrojtur integritetin e presidentës së Republikës së Kosovës, integritetin e shtetit e Kosovës, integritetin dhe dinjitetin e qytetarit të Kosovës, popullit e Kosovës, duke respektuar edhe partneritetin me Bashkinë Ndërkombëtare, unë sot jap dorëheqjen nga pozita e presidentit të Republikës së Kosovës. Ndihem shumë krenar me përgjegjësitë që kam mbartur në këto 3 dekada në pozicione, kapacitete dhe përgjegjësi të ndryshme institucionale të besuara nga vullneti i votës së lirë i qytetarëve të Kosovës. Në këto rrethona të reja, ftoj forcat politike të dëshmojnë maturinë që kërkon koha. Të qëndrojmë të bashkuar, të mos lejojmë të thellohemi në krizë kushtetuese apo institucionale. Të vëjmë interesat e shtetit mbi ato personale dhe partijake. Vendi dhe shoqëria jonë nuk ka kohë për të humbur. Prandaj ftoj dhe lus që ta ruajmë orientimin euroatlantik të shtetit dhe shoqërisë sonë. Ju ftoj dhe ju lus që të besoni në shtetin e Kosovës, në Kosovën e re, në Kosovën evropiane, në Kosovën e rendit dhe ligjit, në Kosovën në NATO, në Kosovën e raporte speciale të përhershme me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Me lejoni që edhe njëherë të shpreh mirënjohjen dhe falenderimin për miqtë ndërkombëtar me të cilët kemi ecur krah për krah në rrugtimin ton prej 3 dekadash. Falënderimi i përhershëm Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Shteteve të Bashkimit Evropian, aleatëve dhe partnerëve tanë në tërë botën. Asnjë sfidë nuk do të mund të cenoj partneritetin e Kosovës me aleatët perëndimor dhe rrugën tonë drejt vlerave euroatlantike. Të dashur qytetarë të Republikës së Kosovës, me lejoni t'ju falenderoj për solidaritetin që keni treguar dhe mbështetjen në tërë këtë periudhë kohore. Por dhe ju ftoj që ta ruani qetësinë dhe të shmangni çdo lloj manifestimi publik me motiv mbështetës apo protestues. Drejtësia nuk bëhet në rrugë, por në ballafaqim të argumenteve. Ju falenderoj përulësisht për besimin që më keni dhënë. Kjo nuk është dam të mirë, por vetëm miru pafshim.